Euro po vazhdon të bjerë në kursin e këmbimit për ballë lekut. Muaj prill dëshmoj se moneda europiane pati një ecuri të ngjashme me periudhë piku, si i koriku apo dhjetori, kur flukset më të mëdha vinë nga jashtë. Ekspertët e tregjeve argumentojnë se ndikim të madh në këtë ecuri ka patur këtë vit fluksi i turizmit, ku numri i vizitorëve është 40% më i lartë deri më tani se vitin e kaluar. Nëse ky është faktori kyç, kjo lajmëron se kursi do të vazhdojë të bjerë më tej gjatë verës, ku Shqipëria pritet të përjetojë një sezon të mbingarkuar me turistë. Leku është forcuar gjatë viteve të fundit edhe përballë valutave të tjera, si dollari, franga e paundi, të cilat në këtë fund prill po konvertojnë në nivelet më të ulta historike. Banka e Shqipërisë dhe qeveria nuk kanë dalë garant për të mbrojtur luatit e mëdha të kursit, por kanë gjetur mënyra për të ndihmuar sektor të veçantë që janë përballuar me humbje. Euro ka prekur në tregun ton valutor atë nivel të shifrave të parë lajmëruara prej kohësh, barazin me lekun, pra një euro konvertohet në vetëm 100 lekë dhe duket se ritmi nuk ka ndërmend të ndalet, duke patur parasysh flukset e turistëve në muajin gusht që pritet të ketë edhe pikun e sezonit turistik në vendin ton. Duke patur një peshë më të ulët në tregun vendas e euro, valutat e tjera në përgjithësi ndjekin tendencën e monedës së Përbashkët Evropiane. Por këto shifra tregojnë se jo e gjithë panorama është e tillë. Janë edhe qytetarët ata që ndikohen më shumë nga rënja e euros, sidomos ata qytetarë që jetojnë me anë të remitancave dhe që dikur merrnin nga jashtë shumë valutë dhe tashmë rënja e kursit e euros do të ndihet më tepër.